Ishë krye prokurori Adriatik Lala, i cilë u lërgua përfundimisht nga sistemi drejtsis për t'i shpëtuar procesit vetingu, i ka dorzuar pasardhe se së t'i arta markut, një institucion kaotik, pa objektiva strategike, me strukturat pa bazura në regulore, me mbledhjet pa dokumentuare dhe me një audit të brëndshëm jashtë funksionit. Rëmuja në organin qëndror të akuzës është konstatuar nga një grupa auditi kontrolit të lartë të shtetit, raporti kontrolit i zbardur nga shqiptarja.com është firmosur nga kreu i këllëshës në 15 djetor 2017, tre dit para largimit adretik lalës dhe emërimit arta markut si krye prokurore për koshme. Në raport, duhet gjithashtu se makinat që kanë dal nga magazinat për prokurit e nuk janë shoqëruar me urdinin e kalimit në pronsi, ndërsa Komisioni Posachm ka marrë në dorëzim malra pasi kishin hyrë në magazin. E njënda situatë është reflektuar edhe tek prokurit e ku janë bajtur të ngrira dosit e krimit të korupcionit i janë bilur dosje si dhe janë ndryshuar akuzat në mënyrët palishme. Shembuli më ilustrues për këtë situatë është Prokuria Elbasanit, ku me njërë pas të argimit të drejtuesit janë apur gjisa dosje të nënda korupcioni dhe krimi. Për këtë situatë, krye Prokurori Arta Marku ka ngritur një grupë punë i cili po kontrolon dhe primtarinit të gjithë prokurorve. Në raport, se vitët e fundit në Prokurinë e përgjithshme nuk funksionon të auditi brendshëm. Këllëshë ka konstatuar se nga magazinat kandal madhra pa u shoqruar me urdra se në pronsi të kujt do të kalonin. Kë ka ndodhur edhe me makinat e prokurorve, si pas raportit në përokurin e përgjithshme, nuk është rishikuar plani strategjik, duke ndikuar në mos përcaktimin e qartë të proceseve të punës. Mos rishikimi planit strategjik në institucionin ka shkaktuar mos rishikimin e vazhduashëm të objektivave të programeve, aktiviteteve dhe projekteve që duhet të realizohen përmes proceseve të punës. Sa mësi për gjithashtu ndikon në mos përcaktimin e qartë të proceseve të punës, thuhet ndër të tjera në raport